dașul familiar de paroare de admira azi, dașul șoc, mici, coleg, bașcuntor, zănăs, de sportist të trainuar nga Vladimir Ajazi, zonja dhe zotri. Është privilegj për mua që të jem sot së bashku me ju për të nderuar, të paruar Vladimir Ajazi, portierin e suksesshëm të lokomotivës dhe çkëndis por dhe tekive tona përfaqësuese. Pavarësisht se Ladi nuk e kemi sot midis nesh, emri i tij ka mbetur dhe do të kujtohet gjithmonë si një legjend, jo vetëm e portës së Durrësit, por njëkohësisht edhe si qytetar model i Durrësit që dallohet për qytetari në të gjithë vendin dhe njëkohësisht edhe si një mësues shumë i dashur për nxënësit e tij dhe si një trajner i përkushtuar dhe frymëzues për motrit. Ai takon asaj gjeneratë të artë futbollistësh tursak të viteve 70-80, ku Ajazi ka qenë dhe mbetet një nga personalitetet më të dashur, më të spikatur dhe më popullor, jo vetëm për sportdashit e Durrësit, por edhe për të gjithë sportdashit tanë. Karrierën e tij sportive ai nisi në vitin 1968 si pjesë e grupit parë të shkollës së mishtrisë sportive, duke ruajtur për disa vite portën e shkëndisë së famshme në fillime e viteve 70. Më pas, ai u rikthye në qytetin e Durrësit, ku mbrojti për shumë vite portën e lokomotivës, duke u bërë edhe shembull më i mirë frymëzues edhe për gjithë pasardhësit e tij në portën dursake. Vladimir Ajazi ka qenë gjithashtu pjesë e stafit teknik të kombëtares në krah të djathtë të trajnerit njohur gjerman Hans Peter Bricke. Ai ka qenë dhe mbetet pa diskutim një personalitet i futbollit dursak dhe kombëtar, i njohur dhe i vlerësuar në arenën kombëtare dhe ndërkombëtare. Shembulli dhe arritjet e tij kanë qenë një burim frymëzimi edhe për sportistët dhe për trajnerët më të rinj për të ndjekur në rrugë të suksesshme. Përfitoj nga rasti për të përshëndetur familjen e nderuar të Ladë Ajazit, që me gjithë dhimbjen e thellë që ka kaluar, janë krenar për atë që Ladi bëri për futbollin e qytetit Durrësit dhe për sportin tonë. Një minjohës sinqer do t'i përcjell miqve dhe kolegëve të Ladit, të cilët së bashku me të kanë arritur rezultate shumë të larta dhe besoj se ata do të vazhdojnë të frymëzojnë më të rinj në mënyrë që me pasion dhe përkushtim të uta e sotme të jetë një skuadër gjithmonë dinjitoze dhe të arrish suksese të reja në arenën kombëtare dhe ndërkombëtare. Titulli mjeshtër i madh që i akordojmë sot Vladimir Ajazit është një vlerësim jo vetëm i punës dhe i sakrificave të tij të jashtëzakonshme si futbollist dhe si trajner, por edhe një rast i ri për të nderuar atë gjenerat të artë të lokomotivës të asaj kohë në mënyrë të veçantë me Himën dhe Reshtenin, me Nikojanin dhe Gjilqedën, me Kapedanin dhe Bashkin Kokën, me Zalën Rikmetën, me Filjarin Bargjinët e të tjerë, trajnerin Petraq Konomi dhe shumë trajner të tjerë të cilët kam patur fatin të shoh edhe vetë si fëmi dhe dëshira ime ka qenë të bëhesha portier. Dhe sigurisht që ky ka qenë një rast shumë i mirë për të mbajtur mend si fëmi edhe Ladë Ajazin për më tepër që së vitet e para i ka marrë nga Artur Lekbello dhe nga Erdar Pusta në port. Dhe kuptohet kur vjen një moment të tillë për të kuptuar një legjend të portës Durrësit, ndërkohë që ne dimë që ka qenë një periudhë e artë përgjithësi për futbollin tonë dhe për portën në shqiptare, sigurisht që jemi të gjithë shumë të bindur që artistët dhe sportistët kanë një avantazh sepse ata prodhojnë emocione të cilat jetojnë gjithmonë
Mene, si s'do t'ja dojtë mon, edhe vepra dhe trashëgimia e Lada Jasë. Faleminderit. Presidenti i Republikës, i jep Vladimir Ajazët, pas vdekjes, titullin mjeshtër i madh. Në shenjë vlerësimi për kontributin dhe rezultatet e larta në futboll, si portier i spikatur tek Shkëndija, Lokomotiva e Durrësit dhe ekipet tona kombëtare. Me mirënjohje për mjeshtrinë e tij, të treguar gjatë veprimtarive kombëtare dhe ndërkombëtare, si trajneri i përkushtuar në zhvillimin cilësor të futbollit, duke spikatur si një figurë e dashur dhe respektuar nga mbar opinioni sportiv shqiptar. Presidenti i Republikës, Ilir Meta.